Si që thash edhe në hapje të emisionit sotëm, sot do të flasim për Instagramin, për rrjetet sociale në përgjithësi, për jetën luksoze që na shfaqet në çdo postim, pothuajse. Ne në vazhdimsi shohim çifte të lumtura, pushime të bukura, shohim vetëm një anë pozitive. Por realisht, çfarë fshihet pas këtyre fotografive? Unë do të trajtoj këtë temë në kuadër të magazinës Bonbon, bashkë me mysafiret e mia, kënaqësi që këtu në studio të kemi sociologen Ambera Kilmendi. Ambera, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Kemi aktorën Ardita Lala, që një herë është edhe një influencere. Faleminderit shumë Ardita. Faleminderit për ftesën, kënaqësia ime. Dhe në një linjë të drejtë për drejtë kemi ekspertën e teknologjisë Gonxhe Sylaj. Gonxhe, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën që ndresa. Atëherë kënaqësit ju kem që të trijave dhe të diskutojmë për një temë që realisht prek gjithë secilin prej nesh. Ambera, është e nevojshme të kalojmë kaq shumë kohë në Instagram dhe t'i kushtojmë pothuajse një jetë, ndoshta çdo postimi që ne bëjmë aty? Realisht është bëhe patjetërsueshme që ndresa qëndrimi jo veç në Instagram, por në gjitha rrjetet sociale që sot i kemi. Është pak shqetësuese fakti që na fillojmë me bëu edhe krahasime vetëm me të tjerët. Edhe kjo mandate ndikon pak negativisht sidomos te adoleshenca, për shkak se që të gjithë mendojnë që duhet me pas një jetën e njëjtë. Edhe me çdo kusht mundohet me mri që ato domethënë që ato mundësi për me pas jetën edhe ai si të shoqës ose të shokut vet. E kjo mandate ndikon pak negativisht edhe në kontekstin psiqik, edhe në kontekstin ekonomik, edhe në kontekstin familjar, se detyrimisht duhet me mri, edhe sot nuk janë krejt kushtet për mu plotësu krejt të mirat materiale që një fëmijë me pas jetën fiks që ashtu që shëshane për internet. Mandej është pak edhe konteksti psiqik është i damshëm të adoleshentë se gjithmonë duhet me u dogë bukur. E për me u dogë bukur i determinon ato dikun në moshën 12-13 vjeqare për me u grimu. Mandej grimi është i damshëm për lëkurën, sidomos në pjesën adoleshencës ku fëmijët edhe që ajo moshë veç zhvillohet edhe biologjikisht edhe psiqikisht edhe gjitha këto ndikojnë. Unë nuk e di qysh po ja dalin. Sinqerisht është pak shqetësuese, mandej gjeneratat e rritura, gjeneratat e mosh rritura, të pjekura. Unë e kam veç një pyetje, a e din ata që na e njohim edhe jashtë Instagramit? Çka mendojnë ata që na Se kanë dert hysh? Jo e kanë dert shumë, por jo e kanë shumë dert, se për shembull zakonisht kur i shoh që kanë postu diçka të jashtëzakonshme. E kur i shen rrugë, që reagojnë? Nuk reagojnë hiç kur gjë s'reagojnë, se unë e di sakt çfarë jetë bojnë ato. Edhe di sakt çfarë kanë vrejt, edhe unë i kam vrejt. Domethënë, veç me kanë ma për tokë, sidomos njerëz që i njohim atje, se zakonisht në rrjetet sociale na e kena një rreth familjar, një rreth shoqnor që minimalisht një herë ose dy herë në vit i takojmë. Na e dim prej kakaart, na e dim kush janë ata, na e dim saktësisht në çysh është rrit. E tash me dalë për shembull prej një vendi që ndoshta as nuk e ka as 20% që asaj që e pareqet, karshi njerëzve që të njohin, ki parasysh që ndodh aty, visha bëj, o zot, edhe tea, edhe duna me kalu. Do me thonë se ti e din sakt kush është ai, edhe e din sakt që ai është katran. E që kjo rana ndikon të shumë tjerë që... Po, këshile mirë për adoleshentat që mos besane, mos ndikane, se në matri nuk mundën me, nuk jenë aq vetëdijshëm sa në matri të rritë. është mirë me jap këshilla që jo gjithherë në rrjetet sociale njerëzit e kanë qatë jetë mirë, se zakonisht na qesim gjëra të bukra, jo edhe anën negative. Kështu që ka shumë njerëz që mos bojnë për me qitë një foto të kesh ashtu. Mas fotos, nështë edhe për lanë e bon lëm, por ato se shohim na. Kështu që do të me pas kujtes edhe mos me pa vetën që e mbarë në shumë prej këtyne sene, mu nalë edhe mu vidisu. Mu vidisu ka shumë rëndësi. Se mandina të bëhet shprihje keqe, shumë aspekte. Mu vedisu se këtu si në vërteta, ma mirë jeton e jetën që ashtu që shjeni, se një jetë rajshme të dikujt që e ka në Instagram, për shambull. Po tani, këtu shtrohet pyetja, a në këtë rast me qenë se Instagrami është bërë, Instagram jo vetëm edhe rrjetet sociale të ndryshme edhe TikTok-u më po bën namin, po ka shumë biznese që po duan ta promovojnë vetën edhe me anë të influencerëve. Në këtë rast, kush po e bën mashtrimin? A janë bizneset që po përdorin influencerët në këtë rast? Apo janë influencerët? Dyanshme se po ma tepër bizneset menoj. E kanë gjetë ma letë aty, edhe për shembull se për një reklam dikujna
400-500, jep dykuna një produkt, 25 euro dhe... A më varet edhe prej personit, për shambull, kush e ban reklamën këtë rast, për shambull se qaj person që e merë dhe e ban influencimin për një biznes, a i këgja kohë do ashtë me arri diri që aty për mi marë që atë shikushmëri, për me mri, a i me bo një... E ta është që ka mri që të shikushmëri, shumë shpesh ka ndodhë që u do ashtë me bo diçka jashta normalis për me marë shikushmëri, na i njojmë shumë njerë që nuk ka ndalë në kushte normale për me marë shikushmëri, nuk do ashtë me bo diçka për te vetës, ka ndalë prej vetës, shpesh edhe bukfalisht me thonë, nuk do ashtë me bo një bullakin për me marë vëmendjen. Kur e ka marë që atë vëmendje, mande e ka shfrydzu për të mirë. Amo unë, në asë një moment nuk isha thonë që influencer është profesion. Marketingu ka egzistu gjithmonë, kanë qenë format të ndryshme, mundësit ndryshme, tash po e përdorin që ta. Po mu po më shqetëson fakti që, do me thonë, profesionet tjera janë zbej shumë. Shumë, Ambira. Janë zbej shumë. E tash ti për shambull, ka ra teknologjia, ka ra inteligenca artificiale, edhe shumica e këtyne bizneseve, qoftë marketingu digital, qoftë detajet tjera, është ka zbehet. Mu po vjen pak keq për shambull kër individet saktun po e shfrydzojnë mundësinë e opinioni, që është rasti një albumi, diçka të një këngëtaris, po më botohet me emër, që i ka qitë 100.000 euro, diçka kush do që bani... Butrim të meri, po. A i nështë ta për shkak që i ra pak, fama, edhe mandina një dhurat, a pëden. Për dikon, ajo, unë si besaj asë pak, se... A i shtot jebë dikujna që një. Kjo është diçka që dëshmohet, për shambull se ato, këto unën me kanë edhe virale, unën njerës mi për cilë, pa problem. Po a i përshfrydzon shumë bukur për mi bo reklam, vetës edhe albumit ti. Veç dheri me 3 korrekt njerës edhe... Shohem tash, kjo është diçka që dëshmohet. Diçka që shije. Amo e ka shfrydzu shumë bukur, e ka shfrydzu shumë bukur që është në... Në fakt, se a i këngëtar është i mirë, apëden, e ka zonin e mirë, e senën është ave që ja ka hu vetit po jenat me qëta. Bosht mendimi janë. Nuk e di, tash në varë gjeneratat e reja që shëshojnë, unë e kom pas shumë debate për shambull me gjeneratën Gen Z që për i thojnë. Ata nuk e kanë fare problem nëse s'kanë profesion. Ata thojnë unë bohem influencer. Po unë nuk e quj influencimin, nuk e quj influencerin sot profesion. Për shkak se qka nëse nesër del diçka tjetër jashta qësaj, edhe ty nuk dhezmo, a është shumë e rëndësishme për ty prej shkollës fillore. Fiks ka ndodhë në shumë vendet botës që i kanë mbyll TikTokat. Edhe ma ndej kanë met ata njerës. E që kjo është shumë e rëndësishme që njëherë me marrë një profesion që ka do koftë. Një bazë me pas. Me pas bazën e ma ndej nëse e shaj që kur qysh nuk ja bën t'i bën një influencer. Lesi profesion dytësor. Nuk është kur gjë e keqe. Shfrydzoje për të mirë. Shfrydzoje për shambull për me pas njerës diçka ndikim të që ti e thue që e mendon. Amo jo me marrë profesion bazik që ti nesër ki me pas të ardhurat e jetës prej qasaj. Është koha, është mundësia që ta shumë e mirë me përfitu prej qësaj, po unë nuk besaj kur që kom e konë gjithmonë njejtë. Adin është diqysh e kom një farë dyshimi shumë të qëto rjetet sociale që nuk kanë me funksionu gjithmonë qështu. Diqka kom e ndodhë, jam shumë e sigur. Në një linë të drejt për drejt, një kemi edhe Gonxhën që është eksperti e teknologjisë dhe besoj të nga të regoj më shumë për rukëtimin që po bëjnë këto rjetet sociale që janë bërë edhe pjesë për diqëmërisë tonë. Gonxhë, si e shë këtë zhvillim të tyre? Qëndresa, mendoj se kjo ka të bëj me zhvillimin e digitalizimit. Pra, nëse në të kaluarën nuk kemi pas televizora, edhe kur ka ndaj televizorat, qasja e njerëzve ndaj tyre ka qenë ndryshme. Për shambull, plesht, ka ndodhë që janë mbulu se po na sheh dikush. Duke vazhdu digitalizimi, e kemi normalizu pjesën të pasurit një televizor në shtëpi, po përveç kësaj, marketingu është bon televizor. Kompanit e kam pagu një televizion me shumë marramense për me bo një reklam. Rjetet sociale, dhe më thonë zhvillimi internetit, krijimi i tyre, ekspozimi ma i madh i njerëzve, privatësisë tyre në rjetet sociale, kanë diku me u kriju profesioni influencer, pavarësisht se mund t'jetë shumë kontradiktor me vlerat që ne i kultivojmë si njerëz, ekziston edhe paguhet kogja mirë. Nuk muj me fajstu gjeneratën Z apo Gen Z për shkak se ata që ka shohin, ato me përmbajtja cilën ata e shohin në media sociale me cilën ushqehen është se një
influencer, e qëtë pjesën më të mirë të jetës vetë, ose e kryon në kushte ose në rrethana që janë falso, mirë po të ta e sheh jetën e vetë, e sheh përditshmërinë e vetë që nuk është në përputhshmëri me atë se çka dikush tjetër e reklamon. Ky ndryshim ka ndiku edhe në mënyrën se si bizneset tani bëjnë reklama, është më e rrallë bizneset me reklamu në televizion, po e paguaj një influencer ndoshta me një shumë më të vogël se sa ish dashur me pagu normalisht një televizion, edhe impakti që është prej reklamave në rrjetet sociale është edhe më i lartë. Se njerëz e njeh një afërsi me personin që e ndan jetën e tij personale me ta. Çka bojnë zakonisht influencert, mund t'jetë dikush që e ndan jetën e vet personale, dikush që e ka një përditshmëri sikurse mosha e re, ose për shembull kush është prind, ndan tips and tricks si është ma lehtë një nanë me rrit fëmin ose përditshmërinë e vet, po ajo ndikon që njerëzit me përcjell varësisht prej problemeve të cilat ata njerëz ballafaqohen. Tani kur e targetojnë audiencën e tyre, se kanë po don me marrë si klient, për shembull, nëse je një nanë, reklamon produkte, merr edhe oferta prej kompanive që shesin produkte për fëmijë. Ose për shembull, nëse je një vajzë e re dhe je tu reklamu produkte për make-up, ke një audiencë shumë të re, moshat tani më përmendën edhe në më herët kolegët se ndikohen nga mosha 13 vjeçare për me u ly, po është edhe kjo pjesa për me mbjell çerpekt ose për me bo manikyr dhe pedikyr që nuk ka qenë në zakont më herët. Do me thënë e targetojnë audiencën e vetë, në mënyrë që ata me pas shitje ma shumë, po edhe oferta ma shumë prej kompanive t'jashtme. Është një ndryshim i jashtëzakonshëm që është të ndodhë, edhe ka me pas një fond, si çdo periudhë që ka një fond, si periudha e televizionit, besoj se edhe këtu kanë me ristrukturu, pasi që po ndikojnë edhe në mënyrën se si fëmijët po rriten në aspektin e vëmendjes, nuk i kushtohet më vëmendje një gjëje temave siç ka qenë më përpara, pasi që nga mosha e hershme, që nga të qenurit foshnje, ata janë të ekspozuar nga telefoni ose televizioni me shfaqje në YouTube ose YouTube Shorts, ku kontentin ndron brenda sekundave, do me thënë brenda sekundave, brenda një sekundi ndrohet edhe pamja që ata e shohin. Në të kaluarën nuk ka qenë e tillë. Në të kaluarën ke pas një pamje ma gjatë, ndoshta deri në 4 sekonda pamja e njëjtë, edhe është zhvillu edhe durimi i fëmijëve në mënyrë tjetër. Përmendi disa herata zgjegon gjatë reklamat në Instagram dhe reklamat në televizion. Unë konsideroj se ato më të besueshme vazhdojnë të jenë në televizion. Nuk e di pse kam këtë përshtypje. Unë e kujtoj kur na i vishin fletushkat e marketeve në për dyrt shtëpive, edhe na kemi qenë kurështar me ditë çka ka zbritje. Edhe me kalimin e kohës këto reklama patën ardhur për televizion. Edhe mandej u lirum prej asaj fletushkës. Sot do me thonë cili do market që t'intereson, nëse qka do që t'intereson hene dhe klikon edhe adin e ki informacionin shumë gachëm. Kjo ndikon shumë edhe për trunin tonë, se s'ki durem për shambull me shku me këqyr produktin prej offer, mandena jena shumë të mashtrum edhe prej faqeve online, jo prej marketeve që i dim sakt qka kam prej produkteve, po prej faqeve online që kanë për shambull tekstil ose qka do koft. E që janë bërë shumë. E që janë bërë shumë edhe që 60% të tyne janë veç dhe me thonë veç mashtrime, kur ta marrësh produktin, edhe në disa për ty në shkruan, nuk lejohet mu hapë. Edhe detyrimisht i duhesh me marrë, kur e hapë qëllon krejt diçka tjetër. Marketingu i televizionit mbetet që aty ku ka qenë. Nuk është që ka shku të naltë se ka artë e poshtë, ka qenë fix që ashtu qysh është bu. Fillim hala e manë qatë standard, nuk është që ndikon shumë për shkak se. Unë menoj që generatat e reja
të ndërlidhna pak me kolegën Gonxha, po? Po, Gonxha. Zonja Gonxha në asnjë moment nuk i fajsova Gjenzin, përkundrazi unë i admiroj sa mirë shfrytëzojnë pjesën e teknologjisë, janë tejet të aftë për këtë pjesë. Unë i admiroj edhe ja u kam lakmi në një farë forme, nuk i fajsoj në asnjë moment. Unë thjesht konsideroj që ju ka hup durime. Nuk kanë durim me lexu një titull deri në fund. Tash për shembull na e dim që imagjinata e njeriu zhvillohet tu lexu diçka. Është ndryshe nëse një ngjarje e lexon në libër dhe e shën film. Do me thonë është jashtëzakonisht dallim shumë i madh. Imagjinata jote zhvillohet se ti e krijon një figurë ku është zhvilluar çik kjo ngjarje, qysh është duk personi do me thonë që e ka rolin kryesor etj, e din ardita më mirë. S'kom qa flasë, momentin që ti e sheh figurën, imagjinata jote mbyllët, edhe s'ka që ka zhvillohet ma aty. Për që të arsye, po thëmë, ka hup durimi shumë. Krejt që ka shojnë gjenerata e re është 4-5 sekonda, me kap informacionin bazë për çka është ajo reklam, intereson mirë, nuk i intereson e kap tjetrin. Do me thonë, nuk ka durim, ambicet janë shumë të mëdhaja, edhe që to që ka ndodhë, binë ndesh pjesë të individualitetit. Dasht e pa dasht, një pjesë e që ti karakteri kërkan diçka, pjesa tjetër thot pret se dush me pa sabër ose durim që i thojmë, për ndryshe nuk mund është me mri, edhe ka probleme psiqike mas nej. Se s'mundet me mri që ato që adon, për me mri që ato që adon dush mi shfrydzu do rrugë, do mundësi tjera, edhe kjo ndodh, fix kjo ndodh mas nej edhe që njerës po pësojnë edhe angthe edhe stresë, se thjesht ambicet janë ekstrem të mdhaja, o duhet mu bo si që kë, o unë nuk muj me vazhdu. E për mu bo si kur qaj, duhet me pas një bazë ekonomike shumë të fort, jo krejt njerëzit sot i kanë kushtet ekonomike për me pas super make-upin e mund shumë që është maj mirin botë, disa i shfrydzojnë edhe disa mundësi tjera, për shambull që kushtojnë ka 1 euro, mandej ndikon edhe të lëkura që shet se i kanë fillim, është edhe shëndetësore kjo, mandej i mbyllin poret, kur ato janë të zhvillu në finalizim të zhvillimit e tjere, ka shumë ndikime. Për qëta, unë kësha bo shumë apel të këprend, me pas shumë kujdes, okej, mos ja ndalo grimin, po minimalisht ki kujdes që ka po i lanë me përdor. Për shkak se është shumë e rëndësishme në zhvillimin e ti tutje. Jo veç aty, po në zhvillimin e ti tutje, kërë fillon edhe pohet pjesa e karakterit, e personalitetit, të tonë ndikojnë shumë të psiqika, sidomos të pjesa adoleshencës që janë zhvillim e sipër. Adita, ti jeni influencer edhe në një farë forme, ke Instagramin kogja aktiv me shumë djekës, e shfrytëzon për biznes, e shfrytëzon për bashkëpunime? Po, e shfrytëzoj, po jo gjithëherë, se ka nështë kompani që nuk ja vlen me shku dhe me bo në reklam, se mandej pi raj njerës, ta pëpëton është ta nuk ka qatë kvalitet dhe nuk kam qef me absolut me bashkëpunu, me loj, po. Se mandej në ati dele keqe, edhe i kësha sugjeru krejt, jo qëtë kujna mi ja mundësu me pas figurën tone, se njerëzit mujnë me të besu, se ka influenceri që njerëzit e admirojnë, i besojnë, nuk bën gjithëherë me këshyrë veç interesin tënë, hajtë për shkej për bëjnë një tretman ose një diçka, po në bona këtë me puqra për shambull, nuk pranoj gjithë shka, po edhe është në të mirën e biznesëv, në qofë se normal, edhe të na është në të mirën tonë, se paguhësh edhe... A mund të jetohet vetëm me Instagram, vetëm me rrjetet sociale, pa pas një punë dytësore ose primare, Instagramin, rrjetet sociale të kemi sekundare? Pësh nëse je non-stop aktive, për shambull s'ki fëmi, është ma e letë, se kur ki fëmi është aplike ma i madhë, nëse jeni 100% e përkushtu me munësh, po në rastin tem, duhet me pas edhe punën kryesore, ato si m'pas nevojës. Edhe ashtu veprojmë fakt. Ka njerës që jetojnë veç për kësaj punë. Po, edhe unë jo këtë. Për shambull, pagur shumë, edhe nështë ta veç me dalë live a diçka, kanë ku shumica njerës, edhe paguën është ta ma shumë se një rrugë mesatarit këtu. Unë i kom pa për shambull do të ri që pash zotish për ndama live-in. Po, vish për shkak lojkave, për shkak pagesës, i detyron njerës me hi me bo diçka jashta vetës, i detyron njerës me ra në nivelin e ati që nuk ka ra asë njëherë, se qëra na si popull bejnë edhe mallkimin i kemi shumë të rëndësishme. Betimin edhe mallkimin i kemi shumë të rëndësishme. Kura i hen, ti mandej nalesh me non, ose ka probleme psiqike, ose ka nevoj për pare. Për pare është ajo me janë të shpërnda live-in, për mi bu pagestat.
Si funksionon kjo në TikTok? Janë disa dhurata, janë diçka? Janë ka dhurata, për shembull, se unë nuk hy fort, po ka dhurata, për shembull, Luani, 150 euro direkt. 5 veta mi t'i shu 1.000 euro për një ditë. Luanesha. Apo kupton? Për një ditë 1.000 euro. Kështu që ka njerës që është e dobishme, okej, është veç barët ata bëjnë live në TikTok, ata mundësojmë, se ju gjithë kush e ka të mundë shumë. Do me dhoni kemi te i kalu krejta, pritshmërit, të një shëshnjët shëndosh. Sinqerisht. Këtë mësova. Sinqerisht, po. Mu vedisu pak, mu vedisu, ka dhe pun tjera, nuk është gjithmonë veç social media, ka dhe pun shumë atë mira, është edhe stresu, se ajo është stresu, se edhe të merkohë dhe mundet me qitë edhe në depresion edhe shumë stane tjera. More, më falë se mos ki diqka ndërhy, po më bon për shtypje kur pi shfrydzojnë gjyshet, po më bon për shtypje kur pi shfrydzojnë nanat, edhe figura e nanës, okej, shfrydzohet për shambull për marketing të mirë, jo ko ka ndo perde të mira, jo do qebe, jo diqka, a mo figura e nanës mbetet e shenjë këtë shoqni. Adin është shumë gjyna, mi ajo, okej, nanat e reja, kanë arë prej shti rukëtime, a mo dikon 50-60 vjeqare, me dal nana, edhe me të shfrydzu për marketing, na sot e dim që a komentohet në për rrjetet sociale. Jo krejta doj nanën. Adin, është pak e randi me qitë nanën para një opinionit tanë, edhe mi thonë, kjo është nana jam, fol një që ka dani. Zba vetuni me të. Fiks, adin, duhet me pas minimalisht kujdes për figurën e nanës, me konsideru të shajnë që ashtu qyshe dhe ka vendin në shoqni tonë. Nëse është përfitimi personal në pyetje dhe ty nuk të bëm për shtypje që ka flitet për një person që është emri i nanës, është okej, në regull, t'i shfrytzoje. Veç edhe njerës cilë, ta përqeshin nanën në Facebook, ata du të më konë veç të poshtër. Veç njerës të poshtër. Se të qetë aty mëj? Po e qetë, po do të njeri pak mi, mos me komentu bre ma mirë hetë se... O, jo, ti sunësh, jo, në momentin që ti i ke jep hapsir, unë e vetë balafaqona me komente, edhe mirë me folje dashur, ka me... Ardit, unë e ti balafaqona mas shumë ti me komente, unë e di, unë nuk e kam problem, ama unë nuk e kom shfrydzu asë njëherë figurën e prindit tem, ose të motrës, ose të vlaut, unë e kom, për shambull, e kom përmen situatën që shka ndodhë vdekja nanës anë e knej, po nuk e kom shfrydzu asë njëherë figurën e saj, me thonë që kjo është, ose diçka të njajshme, nuk vjen shpreje, asë gjyshën se kom shfrydzu për me bo marketing. Duhet me pas shumë kujdes. Thjesht, nëse nana është konsideru e shenjt, deri që tash, lutem leja qatë pozit. Se është pak... Se jena me një ven që veç para gjykojnë edhe zdin me full mirë veç keq. Falë qysh dushte, tja komentet matë mira. A mos në janë koment të kërkujnas. Kap të shkru dikush diçka, prej natit, pi gjilëzisa, me ta prish se len. Po s'unë është me janë dalu sot kërkujna. është pushteti i tretë në botë që sot manipulon me ty qysh ka qef. A i ke dalë për balë opinionit, po balafaqahu, ose re heshtë dhe këshërë që ka po të tojnë tjertë. Gonxhem, ne e folëm paka shumë çështjen e monetizimit. Ana, e sqaron si funksionon kjo në për rrjetet sociale? Po, ka format ndryshme se si monetizohen rrjetet sociale. Mund t'jetë përmes kontratave për t'jashtme që keti me kompanit, mund t'jetë për shkak se ki shumë shikus, rrjetet e tua sociale që t'pagun vetë platforma, dhe mund t'jetë edhe nëse ti je le të themi brand ambasador edhe ke përqindje për linkun që ti e ke nda me tjerë, nëse blehet prej ati linkut, për shembull që quhet affiliate marketing, mund të monetizohen edhe prej kësaj. Po ka forma të ndryshme. Ne i përmendëm më herët edhe jetën e rreshme që mund ta bëjnë këta influencer. Shumë shpesh influencerët janë edhe në borxhe të mëdha, pasi që tyrat që i kanë nuk e mrrin standardin e jetës që ata e reklamojnë, po në këto borxhe futen për arsye që mendojnë se ka me qenë një return of investment, do të thonë ka me ju kthy ky investim, se i shohin si investim, për shembull jeta luksoze, pushimet luksoze, fluturime pa fund, blerje pa fund, promovimi i konsumerizmit të pa fund. Edhe në atë mënyrë edhe ata mund marrin kontrata ndryshme përmes shikuesve tyne dhe përmes jetës që e promovojnë. A duhet me pas kësi lloj rastesh, dhe me thënë, kur ti duhesh që patjetër ta kesh një jetë luksi, të shfrytëzosh para dhe të mbetesh më pas gjë?
Atëherë që po shfrytëzon figurën tane për me keq përdor tjerë. Ti s'po shfrytëzon kur gjë për me përfitu. Qëta po e thëmë pra, nëse ti nuk e mërin që atë qëllimin që ti e donë, 500 euro në ditje për shambull, atëherë ma mirë është në u tërhek. Edhe me lanë edhe vetën të qetë, edhe rrethin, edhe krejt. Unë të thash në fillim, na i njohim, e dim sakt, si do mos familjarët, e dim sakt kush janë ata. Qëfar bëjnë, qëfar jetë e ka? Fiks, ta shte me dalë për shambull ti me i bo marketing një hoteli që e ka në pushimu të thëtë që e kem rritë sakun matë matë jetës tane. Qëllimi është që ti me kanë realisht. Po për shumë kjo është një lloj caku, nëse ne e shohim në rrjetet sociale. Po i përfiton është dhe që atë pushim. Edhe tani të tjertë e shohin si diçka rritje wow, dëshpërojnë me veten, duan që me çdo kusht të arrijnë atje ku dikush ka qenë, edhe kjo më pas Po që ndres nuk është sot gjithçka për me shku deri në Greqi, ose nuk është sot gjithçka me shku deri në Kinë, është shumë normale për sot me shku deri në Kinë. Sinqerisht, për mua rritja më e madhe për shembull ka qenë me vizitu Mekën e Medinën, e kum rri ato ndër. Edhe përveç ndjenjes që e kum përjetu që ka qenë jashtëzakonshme, për mua është normale se prap ka me shku. A din ma nuk është që ajo e jashtëzakonshme që ma s'moj me mri. Sot është gjithçka normale, fiks, nuk ka ma barjerat më doja që shka pas, jo viza, jo kjo, jo kjo. Kjo ndodhë ma shumë të shoqnin tonë, se për me kemi qeni geto, që tash kemi fillu pak mi hapë syt. Edhe ndikohen, trit i mrin shumë letë, gjeneratat ma të vjetra e kam pak ma problem. Ata edhe besojnë edhe thojnë ku, qysh po munën. Po munën se e shfrytëzon figurën e vetë, ti halaki nder, ti halaki moral që figura jote është e shenjtë. Ti nuk pranon asë një foto në Facebook me ta qitë dikush. Unë e kam familjar që thëtë mos gabë më qitë Facebook. Dunët me prej, kap me qitë diçka tjetër, ose me a qitë një lullën këtyrë, se s'pranon. Ka moral, ka identitet. Po Ambira, unë një edhe shoqëri, edhe familjar që bëjnë pushime, veç për fotografi. Veç për me thënë dikush, pas ka shku aty, uaj, pas ka burenet. Adin, kemi shumë loj komentesh. Edhe thojnë që ashtë po ku pi mere me konu shkue, kush ja ka të merë. A po kuptojnë? Nuk e dim kur kush është mbrapa tyne. Unë e kom pas rast për shambull që kom qenë prezent me dikon, edhe ka thonë bima salatën ma të mirë që e ki këto, ja ka bu një foto, ka thonë këthej. E ka qitë një Instagram e tregu që unë qapo a, nuk e ka kërku ato. Edhe i ka thonë këthej, bërëm të ashtë diçka tjetë. Fiks, e ka shfridzu për fotografi. Ose ka pas rast për shambull që i ka vesh teshat ma të bukra veç pëse e ka bo qatë foto, edhe u dalë, edhe kom thonë, a jeti që ajo njejta. Ajo është stres për vetën. Ajo i shkakton vetit knaqësi për të tjerët, jo për vetën. Do me thonë që ajo knaqësi servohet të tjerve, jo vetës tane. Unë e kom shumë oferta prej jashtë që më thirin kompanit make-upit me bo, a beson që 2 javë dit më kanë thonë për email, më ju dërgu diçka kështu detaj, që apë di unë e kom harru. A pëden nuk, as pak se kom problem, kur të gjej konë mirë, që se gjej rritën e mirë. Se ti ki balla. Jo që ballë po di që shpritaj, se na jena gjenerat ma me krasu na vetën me këta matritën, është e në gjindi që shpëthu ti për një installat, për një arse, a unë e shumë... Por atë e thash, për diko është arritje, veç një postim në Instagram është gjithë shka. Të më harrojnë që ta shjojnë momentin, ku do që janë, si në rëndësishme. Unë e pata edhe një diskutim dje për dasma, do më thënë, edhe në për dasma ja kemi humë pjeshtin, sepse non-stop jemi me telefon, suke gjiru, po bëj një snap për dikë, po i dërgoj dikujt, edhe po harrojmë që More kemi pasë në rastin e vdekjeve për shambull, që ka ndodhë rasti i vdekjes një figurës, s'po du me përmen me emër, mi ja këthy ato, aty kam pas njerëz ma shumë që kam bo gjirime pëse kam pas njerëz VIP, se sa që ka qenë dhimbja që ati personi shumë e madhe. Do me thonë, është shfridzu ashiqare për me marë, me pa dikon live, që e ka klju figurën e ti, definitivisht që aty i kena të i kalu nga kretë kufi. Do me thonë, njerëzorja e ka kalu gjdo kufi të mundë shumë. Edhe kjo është rreziku tjetër mas ne, çka ndodh me neve nesër. Edhe këtu vajzat, për shembull, mosh 12 vjet, 13, 14, po du me blenë Sephora këta, ose ata, ose para minuti. Qyshe se kom a herët, na kena menu që ka më bunë të ardhman, profesoresha, mjekja, unë kom influenceri, jo këta, jo make-upin, jo shumë treja, më rritë para kohës. Tani qa po jetë ti kur ti bëjsh vjet 30, 30... Kanë më shgënjyrë... Para kohës, do me thonë, për rritën, me që atu sene me... Unë e kam, për shambull, një lidhje
me një doktor neuropsikiatër. Besom që shumica e njerëzve që më thojnë, a mund është me më ndihmu për tërmen, se është që zakonisht kërkesa madhe, kur i pës sa vjeqar janë, 22, 23, 18, kjo është shumë shqetësuese. Për shkak se në të kalumen ankthët streset kanë ardhur pikrisht prej përvojave, traumave që i kanë pas. Lufta, Covid i kanë ndiku shumë. Ka pas arsye fiks, gjendja ekonomike. Tash, veç për shkak që s'munën me arrit pritshmëritë e veta. S'kan durim, nuk kanë sabër, nuk munën... Duan që t'i arrin gjërat me shpejtësi, do më thënë. Me boha pak syja. Po që ndres, po kjo është rreziku tjetër për shembull, në rast se del një djalë 17-18 vjeçar me një motor shumë të bukur. Detyrimisht shoku i vet ka me vjedh çat pare për me bosh motorin si të këtij. Ose ka mu detyru për me shit... Me bua moralitete. Detyrohet me shit lanë narkotike për me marrë që ata që e lyp. E merë që ata që e lyp. Po që ka ndollë me jetën e ti tutje? Ai nuk me ndonë. Ai nuk e ka mendimin e kjarë si kur një 30 vjeqar. Ai qëllimi ti është veç me mri që ata. Kur të mrin që ata, qka ke përfitu ti është një damë. Se mund është mundzohen në gjdo se kanë me punën që e banë. Kjo është rrezik që ti mund është mund në qendrat rehabilitimit për ta jetën. E një 30 vjeçar nuk e mendon qështu për shembull. Ai nëse ka qenë prej fillimit, ai vazhdon me çat jetë poshtë, ma i kujdesshëm. Amo i ri është shumë ai rrezik për jetën sot me u mbyll në për vende ku ai me ligj nuk i lejojnë mu bo do punë. E kuptoj. Dojnë 18 vjet ja u kisha bo blok me këshyrë. Po s'mund është me u bo blok kur ai ta qel Instagramin emën të nanës vet ose të babës. A i ke pasot, shumica e rrjeteve sociale i ki emrin e babës, emrin e nanës, do me thonë emrin e qiftit, një mbi emër, ata në kohën fëmija 3 vjeqar, 4 vjeqar rëna atë Facebook. S'den kush është aty kur. E vërtet. Gonxha, cila do t'ishte këshilla jote për të rinjët, ata të cilët po përdorin rrjetet sociale në mas të madhe, që realisht sa ka të mira, ka edhe anë negative të saj? Qëndresa, për ekspertizës time në aspektin e sigurisë kibernetike, gjithmonë do t'ishte të kenë kontrol mbi privatësinë e tyre, të kenë parasysh se rrjetet sociale nuk na eksploatojnë vetëm në nivel pamësor, po edhe atë psikologjik, nga dopamina që e fitojmë ne nga një like, apo nga një reagim i personave tjerë, ne validojmë vetë veten. Do t'i kisha këshilluar që validimin t'a bëjnë për brenda. Mos t'ke nevojë për validim t'jashtëm, për me qenë mjaftueshëm, po t'a kenë validimin për brenda se cili person është i mjaftueshëm për vetë veten. We're good enough, me fjalë tjera, për gjeneratën që janë të ekspozuar non-stop në përmbajtje të gjuhës angleze. Përmenda aspektin e privatësisë, shumë i rëndësishëm të keni kujdes se çfarë po shpërndani, nuk shpërndahet çdo informat, për shkak se mund të shfrytëzohet nga aktorët kibernetik, adresa shtëpisë, ditëlindja, data e lindjes së fëmijëve, bashkë me detajet e tjera, për shembull gjatësinë në orën sa ka lind, sa kilogrami ka pas, këto detaje janë shumë të bukura për me i rujt për vete, pasi që këto detaje mund të ruhen edhe në fjalkalimet e juaja në pasborde, edhe dikush që i sheh mundet me i shfrytëzu për me u kyç në llogaritë e juaja. Po ashtu me qenë se përdorin rrjetet sociale gjithsesi të aktivizojnë autentikimin me shumë faktorë, përveç mesazhit me ju ardhë edhe një kod, përveç paswordit me ju ardhë edhe një kod, ashtu që mos me mujt me u kyç dikush nëse e gjen paswordin tënd pa e konfirmuar ti se është i vërtetë. Gonxha, një informacion shumë i bukur për me përmbyll këtë bisedë. Faleminderit shumë për këtë këshill që ndave me ne. Besoj se do t'ju hyjë në punë të gjithëve atyre që na shikuan edhe na dëgjuan në këto momente. Faleminderit shumë Gonxha. Faleminderit shumë Ambera, Ardita për ardhjen tuaj dhe për diskutimin që bëmë sot.